Moti keq ka goditur Europën, pasi shumë vende u përcëlluan nga flakët prej temperaturave të larta. Më shumë se 10 viktima janë regjistruar në Austri, Francë dhe Itali, teksa ka patur gjithashtu përmbytje të rrugëve dhe dëmtime të ndërtesave. Në Austri, 3 persona humbën jetën nga rrëzimi një peme në lindje të vendit, ndërsa 2 fëmijë vdiqën në shtetin jugor të Karinthia. 5 për momentin janë viktimat në Korsik. Ishulli francez u përfshi nga erërat me shpejtësi mbi 220 km në orë, të cilat shkullën pemë, dëmtuan shtëpitë dhe lanë rreth 45.000 familje pa energji elektrike. Një vajzë 13 vjeçare humbi jetën kur një pemë ra në një kamping në jug të ishullit. Në Itali, Toskana është rajoni ku moti i keq ka dhënë goditjen e tij duke shkaktuar 2 viktima në provincën Luca dhe në Carrara. Edhe në këtë rast të shkaktuar nga rënja e pemëve dhe gjithashtu janë regjistruar mbi 50 të plagosur. Në Veneto është shpallur gjendja jashtëzakonshme dhe deri të hënën rajoni do të jetë në alarmin portokalli.